diçka që vrej tani detaj gjatë intervistës është me dy dashni zar, edhe me futbollin, edhe me muzikën. Në ç'a mi thon, në taman telefon e ki Prishtinën. Logon as për shkak. Logon e Prishtinës, sa ishte kira ka kamera pak. Ato domethën nuk e heq as. Nuk e heq. Asnjëherë. Asnjëherë, në jetën time se kam heq as nuk do ta heq. Me lshu edhe një herë afrim veç të kemi për kamerën. S'është kjo on thash me dy dashni të afrim i zar, kjo është dashnia e jetës tame në rrofshën sportive. Kështu që këto nuk e heq as. Ai ndryshimet në klub çka? Ka ndryshime në klub, unë momentalisht nuk jam kyç këto dy vitet e fundit të pandemisë. Nuk e kam dojt më shumë atë muzikë, atë. Po jën motra vëlla të lidhura njëra me tjetrën, po megjithatë unë gjithmonë jam me Prishtinën, gjithmonë do të jemi Prishtinës, edhe kështu që aty nuk ka dilemë.